Katra ka qenë me vështirë, se pasi kemi pas 4 ronde, do më thënë 4 ronde që kemi kalu 4 ekipe shumë të forta, kjo ka qenë disi ma e vështirë, ma e lodhshme, po prapi arritëm, kemi një grupë ditore shumë të mirë, një kryesi shumë të mirë dhe besoj që të vazhdojmë kështu shumë gjatë. Se mendoj se s'duhet të përzi i fare politikën që ka qenë ma herët, normalisht ato në mendi kemi gjithmonë, po sporti duhet ndryshoj në radhë pare për këto gjëra që kanë ndodhur më herët. Se mendoj që gjatë ndeshës mund ndodhë në i gjatë. Besoj se mund ketë potencialë dhe kundërshtarët, nuk është se janë nivele shumë të lartë. Me Dinamo Kievit kemi lu ndeshë mitësore, kemi bo balë dhe atyre, po të shohme. Kemi ekip shumë të mirë si vjetë dhe besoj që mund ketë surprizë atyra.